Duke qenë se partnerët e tyre, DJ PM dhe DJ Dax janë bashkëpunëtorë dhe shokë të ngushtë, pritin nga të gjithë një afrimitet të tillë, edhe nga Sara, Berisha dhe Einxhel Shkira. Por pas përfundimit të spektaklit, vajzat janë parë rrallë në shoqërinë e njëra tjetrës dhe kjo ka bërë të përfliten për raporte jo të mira. Në një video të hedhur së fundmi, nga Einxhel zbulohet se vajzat kanë kaluar ditën bashkë, madje Sara u kujdes për baby Trev. Mes të tjera shenjit tregon se vërtet ato takohen rrallë, por ruajnë raporte të mira, jo siç përfritet lart e poshtë.